E kur flasim për rilindjen shqiptare, pa asnjë dyshim, ndeshim lehtësisht në shprehjen e dyshimit të shumë kujt rreth rrotull. Por në fund fundit, është shumë e rëndësishme që ne vetë të jemi të qartë se çfarë është një rilindje shqiptare. Një rilindje shqiptare sot është në radhë parë një mënyrë e të menduarit pa frikë. Dhe të mendojmë pa frikë në Shqipëri është sfida më e madhe që ne kemi. Të krijojmë njerëzve mundësinë që të mendojnë pa frikë në Shqipëri është angazhimi ynë më i rëndësishëm. Sepse duke krijuar kushtet që njerëzit në të vend të mendojnë pa frikë, kemi krijuar menjëherë një hapësirë ku përmes ndjesisë së dietuarit të lirë, njerëzit të mund të shlirojnë energji që sot janë të ndrydhura. Ju e dini shumë mirë se sa e vështirë është bërë sot jeta në Shqipëri dhe sa e vështirë është bërë jeta me të vërtetën. Frika e ka shoqëruar gjatë Shqipërinë në periudhat historike të caktuara dhe frika sot është rikthyer në qendër të skenës së jetës shqiptare. Në çdo vend pune, në çdo hapësirë publike dhe në çdo situatë në cilën njerëz që për shkak të varfërisë, për shkak të pamundësive duan të shprehen, por preferojnë të mbyllin gojë. Edhe në këtë aspekt unë besoj se ju keni një rol shumë të rëndësishëm për të luajtur. Unë besoj se ne së bashku mund të themi me plot gojën të gjithë shqiptarëve pavarësisht nëse janë socialist apo demokrat, nëse votojnë majtas apo djathas, se me fitoren tonë Shqipëria do të mund frikën për të gjithë shqiptarët. Dhe nuk do të ketë më mësuese që nuk do të ngrenë zërin nga frika se mos i heqin nga puna, nuk do ketë më mjek që nuk do të thonë ato që mendojnë nga frika se mos i heqin nga puna, nuk do të ketë më ekspert që nuk do të shprehen si profesionist nga frika se mos i heqin nga puna, nuk do të ketë më student dhe studente që nuk do të jenë pjesë e procesit publik të debatuarit gjërave nga frika se mos e psojnë në provim, dhe nuk do të ketë më nxënës dhe nxënës që do të hynë në rrugën e të menduarit të lirë me kushtin që të mendojnë vetëm ashtu siç kërkojnë ata që sundojnë shkollën. Gjitha këto lidhen përsëri me ne dhe posaçërisht me ju që jeni këtu. Sepse ti je sot grua apo vajzë dhe të kesh kurajon që të marrësh pjesë në jetën publike, madje në jetën politike, në opozitë, do të thotë që të kesh së brëndshmi një energji që me pa tjetër duhet ndarë me tjerët dhe që me pa tjetër duhet përfshi dhe shumë të tjera dhe të tjerë. E ajo që unë do ju kërkoja sot është që të gjitha ju të kuptoni se fitoria e vitit të ardhshëm është në dorën tuaj në radhë parë dhe është padyshim e gjitha në dorën tonë. E për ta realizuar atë, ju duhet ta shtrini dorën tuaj drejt çdo gruaje dhe vajze
që sot ka nevojë për mbështetje, që sot ka nevojë për shpresë dhe që sot ka nevojë të dëgjojë dhe të kuptojë se në radhë të parë duhet mbështes vetveten dhe se shpresën duhet ta forcoj duke u mbështetur tek Partia Socialiste. Ekspertët mund flasin me shifra dhe padyshim edhe ne mund flasim me shifra për rimëkëmbjen ekonomike që kemi programuar, për sigurinë dhe pavarësinë ekonomike që duam për çdo familje shqiptare, për ndihmën që parashohim t'u japim shqiptarëve që merren me sipërmarrje, duke filluar nga ata që ekonominë e tyre familjare kanë mbështetur tek biznesi i vogël dhe deri tek tjerët që kanë kurajo dhe talent për sipërmarrje të mëdha, për përmirësimin ekonomik në tërësi, por unë sot parapëlqej të ndalem tek guri i themelit i gjithë këtij programi rilindje dhe rimëkëmbje, që është vendosja e dinjitetit dhe e respektit për dinjitetin e gjithë secilit në këtë shoqëri në qendër të vëmendjes sonë, sot dhe nesër kur të qeverisim Shqipërinë, në mënyrë që kur më mos ketë shqiptar të shkelur në dinjitetin e tyre dhe të pa respektuar për shkak të mënyrës si mendojnë, për shkak të vendit nga janë, për shkak të çfarëdo gjëje që na bën ndryshëm, por që asnjëherë s'do të harrojmë se është pasuria dhe jo arsyeja për të luftuar njëri tjetrin. Dhe së fundi, për të mos u zgjatur më tutje, unë do doja që t'ju thosha se kujdo që thot se ndryshimi është i pamundur, sepse në radhë parë është e vështirë deri në kufit e pamundësisë që ne t'i hapim rrugë ndryshimit në fitoren e zgjedhjeve, ne kemi shembuj të panumërt që provojnë të kundërtën. Vetëm pak ditë më parë, me Eglantinën dhe me Holtën, dhe me tjera gra të spikatura, kurajoze dhe këmgullse të familjes sonë politike, ne ishim në Kavaj, ku takuam disa qindra gra dhe vajza, në një moment që për mua posaçërisht ishte shumë emocionus. Ishte emocionus jo vetëm për faktin se unë emocionohem gjithmonë kur takoj gra dhe vajza, por për faktin se kjo ndodhte në Kavaj, ku vetëm një vit më parë ishte pamundur që si kryetari i Partisë Socialiste unë takoja socialist burra dhe jo më socialiste gra dhe vajza. Sepse deri një vit më parë Kavaja si komunitet ishte dorëzuar një fataliteti si pas cilit gjithë jetën do duhet jetonte nën sundimin e agallarve të Saliut. Dhe atë ndryshim aq spektakolar dhe aq të prekshëm sot dita ditës në radh parë si ndryshim i mënyrës së të jetuarit në komunitet, nuk e solla asun, nuk e solli as në një forcë nga jashtë mureve të atij qytetit izoluar. Atë ndryshim e sollën burra dhe gra, djem dhe vajza, që i thanë vetes se në rast se ne e duam ndryshimin, ne jemi ndryshimi dhe ne dhe vetëm ne mund ta bëjmë atë të mundur. E nga ana tjetër,
s'ka as më të vogël ndryshim se për ta sjell ndryshimin e dëshiruar, duke e hapur rrugën me fitoren e zgjedhjeve, ajo që ka kërkohet nga secila prej jush dhe nga secili prej nesh, nuk është një akt heroik, as një sakrific e papërballueshme, por vetëm kurajo dhe vendosmëri për të përballur çdo ditë me argumenta, me gjuhën e dyshimit, me gjuhën e mohimit, me gjuhën e dëshpërimit dhe për të thënë atyre rreth rrotullu jush se sa shumë arsye ka për të mos qëndruar në qoshe dhe për t'ju bashkuar kësaj përpjekje në mënyrë që nesër të jemi të gjithë krenarë se ishim pjesë e një përpjekje që i hapi rrugë një rilindje shqiptare. Ju i dëgjoni me siguri çdo ditë zërat ju thonë që gjithja njësoj, prandaj nuk ja vlen. Por ju jeni dëshmia e prekshme në sytë e çdo njërit që flet kështu, se në fakt ju nuk jeni njësoj. Ju nuk jeni njësoj sepse ju nuk pranoni që gjërat të vazhdojnë të mbeten njësoj pambarimisht, por sepse ju doni të ndryshoni gjërat. Ju nuk jeni njësoj sepse ju si të tjerët vuani padrejtësinë, vuani pabarazinë, vuani papunësinë, vuani mungesën e shumë shërbimeve për vete dhe për familjen tuaj, por nuk pranoni që të gjitha këto t'i vuani në qoshen tuaj dhe as në heshtje, por keni vendosur që të luftoni që kjo gjendje të ndryshojë. Dhe pikrisht në emër të këtij vendimi të pavarur tuaj, ju do t'i flisni edhe të tjerave dhe duhet bëni të mundur që shumë e shumë tjera t'ju bashkohen dhe të na bashkohen për ta kthyer gjithë të përpjekje në një përpjekje e cila të përfundojë me fitoren e merituar, jo të një partie ndaj një partie tjetër, po me fitoren e merituar të Shqipërisë që kërkon të bëhet europiane këtu, në çdo qytet, në çdo fshat, në çdo komunitet dhe në çdo familje shqiptare. Dhe duke e mbyllur dhe duke shpresuar që nuk isha i mërzitshëm, më lejoni që t'i falenderoj të gjitha gratë dhe të gjitha vajzat që mundësuan këtë proces ripërtritje të forumit gruas këtu në qytet dhe në rrethin e Vlorës. Nuk e di kush nga parafolset përmendje tjonën, unë duhet ta përshëndes, nuk e pash, nuk e di ku është. Dhe sigurisht nuk e bëj këtë që t'i gjeret hatri të tjerave, por sepse kur përmendje tjona më kujtua disa vite më parë, kur jemi takuar, dhe unë e kam nxitur që të merrej me politikë dhe që të përfshihej në këtë përpjekje të familjes sonë përbashkë. Dhe në atë kohë nuk mora përgjigje pozitive, por mora një përshtypje shumë pozitive. Sepse e tjona ndjehej shumë e re për të marë me punë partije, ishte dhe e dashuruar në atë kohë, edhe ishte në rrugën që pastaj kurorëzoi me lidhjen e martesë dhe që pastaj i solli edhe gëzimin e të bërit nën, por
Ajo çka dua të them sot është se ashtu si kundërt jona që u përfshi dhe dha një kontribut shumë të rëndësishëm, ashtu të tjera vajza të dashuruara duhen bindur që të përfshihen sepse koha nuk pret dhe sepse sa më shumë prej tyre të përfshihen, aq më e sigurt është fitoria jon dhe aq më e sigurt është se së bashku ne do t'i hapim rrugë njëri lindje shqiptare.